الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين مألوه السماوات والأرضين نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا الله جل شانه وجل جلاله فلندرم أي زوتي جلسيس I adhuruari në qiej dhe në tokë. Atë falenderojmë dhe prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Atë falenderojmë dhe prej ti kërkojmë që të na mbroje nga të këqijat e nefsit tonë dhe të na mbroje nga kurthat e shejtanit. Atë falenderojmë sepse ai e meriton falenderimin tonë. Dëshmojmë se ai është i vetmi Zot që meriton të adhurohet dhe nuk ka Zot tjetër dhe dëshmojmë se Muhamedi a.s. është robi dhe i dërguar i ti. Pejgamberi i fundit, i dërguar me shpalljen mëshirë për botrat, i cili njerëzve u tregoi rrugën e lumturisë në këtë botë dhe rrugën e lumturisë së përhershme në ahiret. Fjalët më të vërteta janë fjalët e Allahut, udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Të nderuar vëllezër, do të flasim sot me fjalët e Kur'anit. Do të flasim sot me fjalë të Allahut xhalla shanuhu wa xhalla jalaluhu. Sepse kur themi se thot Kur'ani, kjo në realitet do të thot se flet Allahu xhalla shanuhu. Kujt i flet Zoti i gjithësisë? Me këtë Kur'an na drejtohet neve, njerëzve. E ka shpall këtë Kur'an si udhërrëfyes për neve në këtë botë dhe në botën tjetër do të jetë shoqëruesi jon nëse kemi jetuar me këtë Kur'an. Prandaj, kur të dëgjohen fjalët e Allahut, kur të dëgjohet ky Kur'an, duhet ta kemi parasysh se nuk janë fjalë të lehta. Janë fjalë që i ka zgjedhur Zoti i gjithësisë, nga dituria e tij absolute, dhe me këto fjalë na është drejtuar neve. Dhe me këto fjalë na flet neve. Prandaj, duhet ta dëgjojmë këtë, të mendojmë rreth këtyre ajeteve dhe të jetësojmë në jetën tonë të përditshme. Të ndëruar vëllezër, imani e ka fuqinë e vet. Imani e ka forcën e vet. Kur Ebu Sufjani shkoi në Sham për të bërë tregti në kohën kur në Mekë ishte dërguar Muhamedi alayhiselam dhe ishte në fillimin e shpalljes, e pyeti disa pyetje, nga se dojke apo kishte dëshirë që të mëson diçka për këtë pejgamber. Kush është ky pejgamber? Cilët janë cilësitë e tij? Dhe një prej pyetjeve ishte: si është gjendja e besimtarve? Dhe tha: e yartaddu ahaduhum ba'da an aslama sahtatan li dinihi. A ka ndodhur që dikush nga këto musliman që e kanë ndjek Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, që e kanë pranuar Islamin, që të del prej feje se ta fillon ta urrejnë atë fe? Ebu Sufjani, i cili e foli të vërtetën në këtë rast, tha jo, nuk ka ndodhur që dikush prej këtyre muslimanëve ta lën Islamin, të largohet dhe të fillon të urrejnë këtë Islam me të cilin ka ardhur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Çfarë tha Herakli, mbreti i Bizantit në atë kohë? Tha: "Kedhalika al-iman idha khalatat bashashatuhu al-qulub." I këtill është imani i cili e prek zemrën e njerëzve. Do me thonë, nëse hynë imani në një zemër edhe e gjenë vendin e vetë, atëherë ajo zemër drejtohet në rrugën e drejtë. Ajo zemër është e përqendruar
dhe nuk luhatet në këtë rrugtim dhe i nështrohet Allahu subhanahu wa ta'ala. Prandaj edhe çdo sprov me të cilën ballafaqohet i duket e lehtë, edhe çdo vështirësi e të i kalon me knatësi sepse është caktimi Zotit të gjithësisë dhe me durim. Prandaj ne sot nga ky thesar i pashtershëm, nga ky Kur'an adhimu shen, i cili na flet për imanin, do të flasim për një njeri, emrin e cilit nuk e ka shenuar Kur'ani, nuk e përmend emrin e tij, e përmend vetëm se është besimtar, dhe e përmend se është besimtar nga populli i faraonit. Është ky njeri i cili e ka folë të vërtetën në momentet më të vështira, në momentet më kritike, nga se kështu e qoj dhe enziti imani që e kishte në zemën e ti. Ishte njeriu i cili e foli të vërtetën, edhe kërkoj nga faraoni dhe nga paria e ti, që të mendojnë mirë para se të vendosin çfarë do të bëjnë me Musajin a.s. Dhe ky njeri ishte besimtar. Ndoshta nuk e kishte publikuar imanin e ti, vetëm se imani e kishte gjetë vendin, e kishte gjetë vendin e ti në zemrë e këti njeriu i cili reagoj ashtu si reagoj. Prandaj, do të flasim se si ky njeri i përkujtoj se sa rrezikshëm është gjendja dhe halli atyre të cilët marin guxim që t'i sulmojnë pejgambert e Allahut. I përkujtoj për të mira që ua ka dhonë Allahu Xhereshanu. I përkujtoj se ka mundësi Allahu me ua marrë ato të mira. I përkujtoj me fjalet e Jusufit a.s. i cili ka qenë në Egjipt. I përkujtoj po ashtu me gjendjen edhe realitetin e kësaj dunjaje. Prandaj, të dëgjojmë se si na flet Kur'ani dhe të dëgjojmë se cilët kanë qenë fjalet e këtij besimtari. Pastaj, të mundohemi t'i mbajmë mend edhe ta dim një herë për gjithmonë se imani kur flet, ajo fjalë mbetet e shënuar, ajo fjalë mbetet e palëkundur, ajo fjalë mbetet e pandryshuar, ngase del nga imani. Ndërsa fjalë tjera, të cilat burojnë nga diçka tjetër, e jo nga imani, shumë shpejt harohen dhe shumë shpejt largohen nga kjo dunja. Faraoni tha, dheruni ektul Musa wal yadu rabbe. I thot parisë së vetë, më lejoni që ta mbys Musajin, e ajle ta lutë Zotin e vetë, që ti ndihmoje. Inni e khafu en ju bendi ledinekum. Pse do të shiron të faraoni të mbys të Musajin a.s. Thot frigohëm se ka me vandru fejnë. Dhe këtu del në shesh ajo se gjdo herë pejgambert i kanë akuzuar si kur fitnëgji. Hasha o kella. I kanë akuzuar si kur dikush mundohet me ndryshu një tradit e cila është e mirë. Dhe sta realiteti nuk është i tillë. Çdo pejgamber ka ardhur e thirr popullin e vet që të kthehet në atë besë, atë fjalë që ja ka dhënë Zotin kur ka thënë kalu bela. Au an yudhhir al-fasad fi al-ard. Po kam frikë se ndoshta ka e bëu fesat në tokë. Atëherë, në këtë moment kur bëhet fjalë me mbyt Musajin alayhiselam, me e ndërpre thirën islame, atëherë del në shesh ky njeri, ky besimtar dhe thot, wa kale regjulun mu'minun min ali Firaun, dhe tha një bur, besimtar, nga populli i faraonit, disa djetarë thonë se ka qenë nga familia e faraonit, jektu mu imanehu, i cili e fshihte imanin e vetë, nuk i publikonte, qëfar ju tha, e te këtulu në regjulen, e një kule rabbi Allah, a dojni me vra një njeri, i cilë qëfar thot? E thot vetëm një fjalë, cila fjalë është ajo? Zoti im është Allahu. Këte e ka thonë edhe pejgamberi a.s. Edhe ka ardhë Ebu Bekri në momentin kur Ukbe ibn Ebi Muajt e ka sulmu edhe e ka shtërngru gjubën e tisa që gati se edhe e ka, do me thonë, e ka fur me forcën e vetë. Vjen Ebu Bekri dhe thot, a dëshironi, e mbron pejgamberin, e thot, a dëshironi të ambisë njeriun, i cili vetë një fjalë që e thot është, Zoti im është Allahu. Pastaj thot, wa kad ja'akum bil bayyinat, ky pejgamber që dëshironi ju ta vrisni, a erdh pa argumente, apo erdh me argumente të qarta? Erdh me argumente të qarta dhe prova se,
kush është besimtar, do në kush është Zoti dhe kush duhet, apo si duhet të besojmë në Allahun Gjeleshanu. Pastaj thot, wa yeku kadhiben fa alejhi kadhibu. Nëse është gënjeshtar, ai ka me vuajt gjunahin dhe mëkatin e gënjeshtës e ti. Do në nëse është gënjeshtar, Musa a.s. që nuk është gënjeshtar, ju e më argumentet e qarta, ai ka me vuajt pasojën e gënjeshtës e ti. Wa in yaku sadikan, por nëse është e vërtet ajo që e thot, yusibkum ba'du alladhi ya'idukum. Atëherë kam ju ndodh diçka nga ajo që e premton ky pejgamber. Çfarë premton? Se Allahu ka me i dënu ata njerëz që i luftojnë pejgambert dhe pengojnë thirrjen islame. Pastaj thot inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kadhab. Allahu xhaleshanuhu nuk e udhzon, nuk i jep hidajet kujt? Ati që i tepron, që bën israf në punë të këqija, dhe ai që është gënjeshtar. Pastaj thot: "Ja qaumi, lakumul mulku yawm, al-yawm." Sot o popullim, sot ju jeni sundimtar në këtë vend. Egjipti është në sundimin tuaj. Dhahirin e fil ard, dhe pushteti juaj është i fort. Po thot: "Femen yansuruna min ba'sillahi in ja'ana." Po kush ka mundësi me na mbrojtë o popullim? Nga dhimbja, nga dënimi dhe nga ndëshkimi Allahu Gjeleshanu në sajna vjen. Atëherë faraoni reagoj sikur se reagon gjdo tiran, gjdo mohues. Dhe thot ma urikum illa ma era. Thot mendimi juaj do të me qenë mendimi jem. Sepse unë ju qoj në rrugën e drejt. Unë ju qoj në rrugën e drejt. Atëherë për sëri flet ky njeri, ky besimtar. Dhe thot wa qala alladhi amana ya qaumi inni akhafu alaykum mithla yawm al-ahzab. Dhe tha ky njeri përsëri, o popullim, unë kam frikë për juve nga dënimi i popujve që ka qenë para juve. Thot mithla da'bi qaumi nuh, kam frikë nga dënimi i popullit Nuhit alayhis salam, wa adin wa thamud, dhe nga dënimi që e kanë vuajtur populli Ad dhe populli Thamud. Walladhina min ba'dihim, po ashtu kam frikë që mos t'ju ndodh ajo që ju ka ndodhur popujve pas tyre. Wallahu yuridu dhulman lil ibad, e Allahu a dëshiron t'i bën padrejtësi robërve të tij? Asesi Zoti gjithësisë nuk bën padrejtësi askujt. Pastaj thot: "Wa ya qaumi, inni akhafu aleikum yawm at-tanad." Për çdo dënimin dunja që kam frikë që kam ju ndodh e ju ka ndodh, edhe është duk është paria e faraonit edhe pushteti i ti, thot, po kam frikë edhe për një ditë tjetër. Ajo është dita jo mu të tenat, kur do të thirni njëri tjetrin, dita e gjukimin, dita kur do të dalin për Allahu subhanahu wa ta'ala. Jo me të walluna mu të birin, ajo ditë kur do të mundoheni të hikni nga friga, male ku min Allahi min asim, po në atë ditë nuk kam brojtës prej Allahut. Nuk ka kush me mbrojt për Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa man yudlilah fama lahu min had. E kë, cilin e qënë Allahu gjeleshanuhu në dalalet, askush nuk je pulzim dhe askush nuk je uzon. Pastaj thot edhe përkujton Jusufin a.s. Wa le ka gja e kum Jusufu min kabël bil bejjinat, fama ziltum fi shekki min ma gja e kum bih. Para Musajt, ka qenë edhe Jusufi a.s. i cili edhe ai erdhë me argumente të qarta, bejinat, prova të qarta dhe mucize të pejgamberëve. Edhe ju vazhduat me qenë në çka, në dyshim prej asaj që e solli Jusufi alayhiselam. Hatta idha halak, edhe kur vdiq Jusufi alayhiselam, çfarë that? Kultum lan yebath Allahu min ba'dihi rasula. Allahu s'pas ka me dërguar më pejgamber pas Jusufit alayhiselam. Kedhalika yudhillu Allahu man huwa musrifun murtab. Kështu Allahu e qonë në dalalet atë njeri i cili është bon israf, e të pronë në vepra të këqia, dhe ai i cili është në dyshim. Pasta e thot për këta njerës që debatojnë, se faraoni debatonte me të vërtetën dhe polemizonte dhe mundohe që të refuzon këtë fjalë të vërtet që e thoshte ky besimtar, edhe që e thoshte para ti Musaj a.s. Alladhina yujadiluna fi ayatina, fi ayatina bighayri sultan. Ata që debatojnë për argumentet tona, pa argument që ju ka ardhur.
Kebure mekten inda Allahi wa inda ledhina amanu. Këta njerëz janë të uryer, Allahu i uren edhe uren ata që besojnë. Pastaj thot këdhali ke jatëba Allah, në këtë mënyrë Allahu e vulos zemrën e ati që nuk beson. E vulos zemrën e ati që është mendje madhë dhe që është arogan që e refuzon të vërtetën. Shikoni, pasoja e polemizimit për argumentet e Allahut me dyshim, me përgënjeshtrim, me refuzim, pasoja e këtyre veprave është ka vuloset zemrën. Nga se ky njeri, çka quhet? Mutekebbir, mendje madhë dhe ka refuzuar të vërtetën, xhebar, arogant. Por, për jo besimtarët nuk mjaftojnë provat, argumentet e qarta, dhe ata vazhdojnë me humbjen, lajthitjen, dalaletin e tyre. Pas këtyre fjale, faraoni çka thot? Wa kale firaunu ja Haman ibn li sarhan. Thot, o Haman, drejtohet faraoni, drejtohet Hamanit, njërit prej këshilltarëve të ti, më ndërtoj një kull, me të cilën do të ari, edhe të shikoj Zotin e Musajt. Kërkon diçka që nuk është e mundshme, sepse nuk ka mundësi njeriu që logjikon me kërku një vepër të tillë. Por kur një zemër e verbron kufri dhe mosbesimi, atëherë e kërkon këtë. Lali ablugul asbab, asbab e semavat. Sepse dua të gjej udhën dhe të shkoj tërta Zoti i Musajt, wa inni la adhunnuhu kadhiba, sepse unë mendoj se Musaj nuk e flet të vërtetën. Wa kadhalika zuyyina su'u 'amalihi, kështu i është zbukuruar faraonit vepra e tij të keqe. Wa sudda 'ani sabil, dhe u largua nga rruga e drejtë. Wa ma kaidu fir'auna illa fi tabab, ndërsa kurthi i faraonit çdo herë ka qenë dhe çdo herë do të jetë në shkatrim. Pas kësaj përsëri flet ky besimtar. Besimtar nga populli i faraonit. Çka thot? Wa qala alladhi amana ya qaumi ittabi'uni ahdikum sabila ar-rashad. Tha, o populli, më ndjekni mua, sepse unë ju çoj në rrugën e drejtë, rrugën e mençurisë, rrugën e arsyes, rrugën e besimit të pastër. Ya qaumi, inma hadhihi al-hayatu ad-dunya mata'. O populli, kjo dunja është vetëm një pasuri e përkohshme, një knatësi e përkohshme. Wa innal akhirata la hiya darul qarar, por ahireti me të vërtet është vendgjendrimi i përhershëm. Ahireti është i përhershëm. Pastaj thot: "Men amila sayyatan fala yujza illa mithlaha." E kush bën vepra të këqija, do të dënohet sipas këtyre veprave që i ka bër. "Wa man amila salihan min dhakrin aw untha wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna al-jannah." E kush bën vepra të mira, duke besuar, pa marrë parasysh ta është mashkull apo femër, këta do të hyjnë në xhenetet e Allahut, yurzakuna fiha bighayri hisab, do të furnizohen pa llogari dhe pa hesab në këto xhenete. Pastaj vazhdon: "Wa ya qaumi ma li yad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila an-nar." O populli im, çka është puna juaj? Unë po ju thras që t'ju shpëtoj, ndërsa ju më thirrni në zjarrin e xhehenemit. Subhanallahu, ka situata edhe sot njerëzit që thrasin i konsiderojmë mendjelet, i konsiderojmë njerëz fitnexhi, ndërsa ai që thret zjarr, atë mendon se kjo është i mençshëm, kjo është i gjinshëm, kjo është njeri i cili ka arritur në bo diçka. Të dhuneni li ekfure billah, më thirni që të mohoj Zotin e gjithësis, vë ushri ke bihi male i seli bihil, edhe më thirni që të besoj se ka Zot tjetër përveç Allahut, edhe t'i boj shirkë Allahut, dhe unë për këtë nuk kam asje dituri. Vë anë edhe u kumil al aziz il ghafar, dhe se unë i thrasku, ku i thret kjo besimtari, i thret të kruga, e të plot fuqishmit El Aziz, El Gafar, ai që i falë mëkatët. Pastaj në fund të këtyra jetëve, qëfar thot, fëse të dhkurune ma e kulu lekum, kini me i kujtu këto fjallë që po a thamë thash, edhe i kanë kujtu, kërën fundos, ju kanë kujtu këto fjallë, edhe Musajt a.s. dhe këti besimtarit. Bo u fëhu i dhu emri i lëllah, dërsa qështjen time, unë e ja besoj Allahut, Allahu është mbrojtës i im, inë Allah e besirun bilibat, Allahu në hollësi njef dhe i sheh robërit e ti. Çka ndonë dhe fund, Allahu e mbron nga sprova edhe shpëton kjo njeri. Dërsa ata që dënohen dhe që vuajnë edhe në varë, edhe në ditën e gjykimit, është faraoni dhe pasuesit e ti. Allahu thot, tabaqahu Allahu sayiat ma makaru, Allahu e mbrojti nga të këqijat që ata i kishin thurë si kurth kundër këtij besimtarit. Wa haqa bi ali fir'auna su'ul adhab, dërsa
faraonin dhe parin e ti, i ka ploj një dënimi dhimshëm, i keq, e naru ju oradun alejha guduën wa ashia, një zjarë të cilin është ishfaqet, apo e denon në varin, e tyre, në gjdo mëngjes dhe në gjdo mbrëmje. Wa jo me të ku Musa, ndërsa, kur ndodhi ta e gjukimin, cili ka me qenë përfundimi, edhkilu ale firaune e shedde l'adab, shtineni, futeni, faraonin dhe ndjekësit e ti në dënimin më të dhimshëm. Të ndëruar vëllezër, këto fjalë janë fjalë të Kuranit. Këto fjalë ndoshta pak u zgjat dhe kërkojnë dijes, por duhet vazhdimisht t'ja përkujtojmë vetvetes. Nga se, nëse nuk jetojmë me Kuran, atëherë jeta jone humb kuptimin. Fjalët tona e humbin vlerën, veprat tona e humbin manan, ndërsa ai që jeton me Kuran dhe e udhëzon vetveten sipas këtij libri madhështor, ai është në shpëtim, në jetë të lumtur dhe në kënaqësi edhe në këtë botë dhe në botën tjetër, edhe shumë lehtë i përballon provat me të cilat e sprovon Allahu subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.